Fan lover, për të gjitha ato që tani janë ulur dhe do pushojnë dhe pikë dhe do qetësohen e do dëgjojnë muzikë të mirë, do qëndrojnë bashkë mbi gjitha dhe më rëndësishmi e kanë për shtypjen. Kështu që një mirëseardhje shumë e ngrohtë vjen për të gjithë ju që zgjidhni që mes ditën ta kaloni me ne. Edhe 2 orë t'i kalojmë së bashku, duke sjell ndërmend, duke folur e komentuar për shumë çka. Nga një këngë ditës së bukur në një foto të ditës së bukur në produksione të reja dhe të vjetra muzikore, po megjithatë të bukura dhe të shijeve të ndryshme apo të zhanrave të ndryshme muzikor, nga lajmet dhe thashë themet e vërteta dhe të pavërteta, më të komentuar dhe më pak të komentuara, të pozitive jo dhe kaq pozitive, si për personazh dhe huaj, ashtu edhe për shqiptar, po mbi të gjitha inserte që në thelb kanë modën, që në thelb kanë artistët e famshëm, që në thelb kanë personazhet që bëjnë namin në rrjetet sociale dhe kudo tjetër që ne i ndjekim shumë dhe mbi të gjitha kanë shumë influencë tek gjithne. Kështu që për këto dhe shumë gjëra të tilla kemi 2 orë kohë për t'i konsumuar, për të folur që kanë për sy vetë na dalin. Kjo është pak por e sigurt. Okej, do ta nisim me atë që un them gjithmonë, në fakt ne nisëm me Gashin, që jemi realistë, kemi dhe një lajm shumë të mirë në lidhje me Gashin që do ta sjellim pak më vonë, ku na bën me dije dhe na gëzoi për një bashkëpunim, po çfarë bashkëpunimi që do të vijë. Domethënë, nëse ka një artist shqiptar që ka bërë një big deal me emrin me cilin do të bashkëpunoj, ai është Gashi, po unë nuk do ta them se kush është ky super mega emri. Do ta komentojmë së bashku më vonë, do ta zbulojmë se edhe vetë Gashi u pendua që e zbuloi. Se e zbuloi dhe pastaj e fshiu. Po kjo do të jetë tek lajmet që do të komentojmë pak më vonë, ku sillim me foto, me zë dhe figurë të dokumentuara. Nëse doni që ta nisim mirë, duhet ta nisim nga një shëtitje në rrjetet tona sociale, kështu që le të shkojmë në Instagram në emrin të Vallbenia për të parë postime shumë interesante aty dhe një link në bio që të çon direkt tek faqja jonë zyrtare intv.pikal ku mund gjeni gjithçka aty. Le të shkojmë gjithashtu në Instagram tek inlife.pikal ku gjeni lajme të freskëta shumë dhe shumë interesante, jo vetëm me personazhet shqiptare apo të huaj, po që kanë të bëjnë dhe me stilin e jetesës, që kanë të bëjnë me këshilla bukurie, që kanë të bëjnë me filmat, me muzikën edhe gjithçka tjetër. Mund të shkojmë edhe në Facebook, jemi shkruhet qartazi Into Albania. Mund të shkojmë në kanalin tonë YouTube ku gjeni të gjitha programacionet të këtij viti po dhe të viteve më herët. Është një rezume interesant dhe një CV e këndshme e çdo gjë të bukur që ka sjell dhe vazhdon të sjell Into Albania. Edhe në Twitter, po unë nuk jam fare përdoruese e Twitterit, prandaj shpeshherë e harroj ta përmend, nga që nuk e kam idenë fare po fare se si funksionon Twitter, po dhe aty jemi gjithmonë në emrin Into Albania, kështu që është gjithmonë ide e mirë që të bëhemi miq me njëri tjetrin. Tani sot është dita e breshkave. Unë kam dëgjuar që të mbash një breshk në shtëpi sjell fat. Apo është e kundërta? Po. është kështu, lepurim duke thënë ai që nuk sjell fat, ndërsa breshka sjell fat nëse e mban në shtëpi. Kështu që meqenëse sot është dita e breshkave, ne përshëndesim shumë gjithë ato që kanë një breshk të vogël në shtëpi. Edhe sigurisht që sot duhet ta bëjnë një foto ta postojnë në Instagram dhe të urojnë ditën Turtles Day apo ditën e breshkave. Ndërkohë një personazh i famshëm që feston ditëlindjen sot, në fakt ai është një yll Instagrami, është një djalë. Unë do të thëja kontravers që pjesa dërmuese atyre që e ndjeki nuk janë dakord me atë të çfarë bën. Është James Charles, i cili e quan veten make-up artist, madje për më tepër se kaq, ai bën make-up dhe vetë veten së tij dhe rrallë herë shohim me pamje maskullore do thoja, të pa grimuar. Së fundmi është bërë pjesë e një super mega skandali ku ka tradhtuar shoqen e tij të ngushtë etj etj, por më sa duket paska qenë gjitha për marketing, sepse vetë Kylie Jenner i bën janë follow, por janë shfaqur në të njëjtën fest me njëri tjetrin e nuk merren vesh të historitë e showbizit të huaj që janë shumë të komplikuara dhe në thelb kanë vetëm dëshirën për të bërë më shumë zhurmë dhe për të bërë marketing me çdo kusht. James Charles feston 20 vjetorin sot dhe pas skandalit ai humbi 3 milion ndjekës apo 1.5 milion ndjekës, sa humbi?
1.5 milion ndjekës e kam të shënuar brenda 24 orëve, po për 3 ditë ka humbur 3 milion ndjekës në Instagram, po nuk është se ka pasur ndonjë ndryshim të ndjeshëm, sa i ka shumë miliona. Kështu që nuk besoj që është problem ky fundit. Tani, do të kemi një insert sot ku flasim për personazhet e famshëm shqiptar të cilët janë fiksuar keq fare tek ngjyra e bardhë. Nëse ka diçka, unë jam gjithmonë fiksuar me ngjyrën e zezë në drejtën, edhe pse askush nuk është dakord me këtë pikë. E bardha më duket e komplikuar për t'i bërë lavatriçe, prandaj nuk para fiksohem. Po, me personazhet e famshëm që s'kan nevojë fare ta brasin mundi të çndot me veshin, sa e veshin një herë edhe kaq. Ndodh që të fiksohen me ngjyrën e bardhë, se kush janë këto do të thjeshtin pak më vonë. Do të flasim për 7 gjëra që e bën një femër super mega të lumtur, edhe do të kemi një insert me zing me personazhe që kanë bërë crash me njëra tjetrën me mënyrën se si janë veshur me veshjet e tyre, që vlen të thotë janë gjithmonë shumë të shtrenjta. Nuk para ndodh që të bëjnë zing me veshje jo kaq të shtrenjta apo veshje kështu të përditshme edhe të thjeshta. Tani tjetër çfarë doja të thoja, nuk mund ta nisim Fandei pa lajmin më të mirë të momentit që ka të bëjë me youth, ka të bëjë me gjithë youthsat, ka të bëjë me ato që ju dhënë një shans i art për ta përjetuar rinin, aq bukur sa do ta mbajnë më gjithmonë të tregojnë edhe niprive dhe mbesave. Në kohën time ai ishte youth up. Në kohën time futesh edhe në youth, edhe me Sharon Duin fitoi 1 gigabajt sa të donte zemra deri në 199 të tilla, kështu që bëjeni share ose më saktë shpërndani kodin tuaj personal me miqët tuaj që keni një emrus të përbashkët jeni youthsa dhe fitoni deri në 199 GB bonus. Është kretë thjesht dhe mbi gjitha është një dhurat më të mirë dhe dhuratat më interesante që mund t'i bëjmë vetës. E nisim Fandei me një djalë super mega të talentuar, ai këndon, kërcen, është dhe simpatik mbi gjitha, Chris Brown. Sill një produksion i quajtur Zero apo Zero, ku në thelb ka një histori ku të një djali shumë moskokçarës dhe indiferent, i cili është ndarë nga e dashura, po që nuk i intereson fare. Dhe kur e pyesin se sa shumë të intereson tani që ndava, i thot thjesht zero. Dhe fatin e tij paçin të gjithë. Sillim dhe filloi Fandei. Vazhdon dhe flitet për festivalin e filmit në Cannes, domethënë një hona është e madhe. Kanë qenë shumë personazhe shqiptar që kanë marrë pjesë aty, një ndër to ka qenë një vajzë që komentohet shumë herë, jo vetëm për stilin unik që ka dhe që ka pesh tani më në botën e modës, por edhe për bukurinë e saj, është kurorëzuar edhe si më e bukura shqiptare disa vite më herë, ku ka përfaqësuar edhe Shqipërinë. Po flasim për Armina Mevlanin, që nuk mungon në eventet e rëndësishme të modës dhe jo vetëm, kësaj herë ka qenë prezente edhe në festivalin e filmit në Cannes. Saktësisht në premierën e filmit të 9 të Tarantinos, e Once Upon a Time in Hollywood, ku protagonist është Leonardo DiCaprio edhe Brad Pitt. Kjo ka bërë që të komentohet akoma dhe më shumë dhe të ketë akoma më shumë vëmendje mediatike. Në premierën e filmit, Armina është takuar me një ndër influencer më të mëdha në botë, blogere super mega e famshme siç është Chiara Ferragni dhe një moment i tillë sigurisht që meritonte një foto, sepse Armina e ka postuar në Insta story teksa shkruan është diçka vajzash, me sa duket gocave ju kanë gjitur edhe stili, besoj dhe muhabeti se kanë folur për marka, për modë e tjerë tjerë. Është një foto shumë simpatike dhe duke marrë parasysh që të dyja janë gjithashtu shumë simpatike dhe vishën shumë bukur, ne japim 10 pikë dhe merë like në maksimum. Po lajmi më i mirë është që Armina i ka bërë share-in live.com në Instagram, kështu që dojtë i bëni dhe ju, edhe kjo na e ka pas bukuruar ditën e djeshme. Tani, flasim pak fare për Eurosongu, së është praktikisht e pa mundur që mos komentohat edhe post Eurovisioni, ju një da është këtyër tani më në Shqipëri dhe sigurisht njerëzit dhe adhuruës se sa e kanë surprizuar në mënyrat të ndryshme. Është vënë re që ka patur disa gabime në llogaritjen e pikëve në Eurovision dhe është tani më është riformatuar tabela e pikëve dhe është një tabelë zyrtare dhe përfundimtare ku me sa duket Shqipëria nuk është në vendin e 18, por është në vendin e 17, që më herët në vendin e 17 ishte Serbia. Ka të thotë që kemi ndryshuar pozicionet në dy shtetet, dhe tani më në vendin e 17 është Shqipëria dhe në vendin e 18 është Serbia. Lajmi në fjale ka bërë me dije edhe vetë Jonida, apo Ardi Aslani, apo shumë personajë që kanë qenë shumë në brendësi të performancës edhe të situatës në Eurovision. Tjetër, lajmi më i mirë i ditës do tjetë ai i Gashit në sakt, i cili ka njoftuar, ose më sakt, ai ka postuar një video të shkurtër në Instastory, ku na bën me dije, ku i bën tak, ku këndon një pjesë të shkurtër të këngës, që prezumohet jetë kënga e tij ardhshme, dhe i bën tag DJ Snake dhe Rihanës. Do më thonë, dhe nëse kjo është e vërtet, nëse Gashi ka një këngë me DJ Snake dhe Rihanën, ne jemi thjesht speechless, pa fjalë. Ndjekim, ai e ka fshirë video, po ne e kemi siguruar, që leti hedhim një sy. I made you come over.
Ja u çmend edhe gashja aty në makinë. Akoma pa dal kënga madje. Gjithsesi ne mezi po e presim. Ndërkohë mezi po presim dhe albumin e shumë përfolur të Rihanës, domethënë kjo është një ndër ngjarjet e vitit që po numërojmë ditët. Një ndër produktorët e shumë komentuara kur Rihana duket yll, është bashkëpunimi i saj me DJ Khaled dhe Bryson Tiller, që nuk ka mbetur njerëj pa e mësuar përmendësh Wild Thoughts. Po flisnim për ëndra sot në rrjetet tona sociale, në komunikimin më të shpesht që kemi, që është ai në inlife.fikale në Instagram dhe në intervall.bj në Instagram. E po ju pyesnim, së varet edhe se si jeni zgjuar sot, kush është ëndra më e madhe që keni, që doni të realizohet, sa më shpejt jetë e mundur madje dhe mezi po e prisni që të ndodhë kjo gjë. Unë jam me ide që ëndrat për të realizuar janë, kështu që jeni të lirë të ëndroni sa të doni. Sara do të bëhesha poete. Unë mendoj që është krejt e thjeshtë, vazhdo të shkruash edhe apliko për ëndrën. Bejt glam të arri ato që arri ti Selma. Pas ka fjallën për make-up, kam për shtypjen. Të takoj e butrin ti, thot Marcella. Iri thot të isha me zemrën, edhe kjo zemrë e kësaj që nga një zemrë blu madhe, jo e kuqe. Meri thot ëndra me madhe është të jetojmë një jetë të lumtur e pa vuajtje me familje në Gjermani. Dhe më thënë Meri në ndje nga Gjermania, ne duhet të përshëndesim dhe të putim shumë. Kristina thot të takoj u Limani, po të kështë që në Color Day do të kështë takuar, dhe shumë nga fansat e takuar. Majlin thot të jetoja dhe njëherë si kur të isha fëmi. Kaq, ajo është kënaqësi të tjerat janë gënjeshtra për mendimin tim. Darla thotë të ktheja përsëri një jetë njerëzit e mi të dashur. Klea thotë të kemi internet pa limit. Si thua ti thotë, bëhuni youth. Është shumë e rëndësishme, po u bëre youth do kesh internet pa limit, se kaq shumë dhuratë do të marrësh. Për shembull, unë të sugjeroj diçka tjetër ty Klea, që mos ankohesh me paketat. Krijoje vetë një paketë të tillë, duke qenë se ti je youth, se tregove vetë në koment, siç thotë Fatma, bëhuni youth. Mund të bësh Giga Cube, ose më saktë të kryosh vetë një paket që donë ti, me internet dhe me minuta në raportin si që ti dëshiron, dhe madhe duke kryuar paketën të vinë dhe 10 GB bonus, dhe do jetosh në një periudhë pa limite. Edhe kjo është shumë rëndësishme. Ani, thot të takoja Cristiano Ronaldo, edhe me kaq, i mbyllëm ëndrat, kemi ca ëndrat të tjera që do t'i komentojmë pak më vonë. Produksioni muzikor në cilin do të shkojmë tani, është një këngë që e kemi komentuar dhe shumë pritur në fakt, është personazhi më i përfolur i dy viteve të fundit, që Eurovisioni bëri efektin më të mirë të mundshëm tek ajo, Eleni Furera, që vjen me Snoop Dogg, edhe një këngë që kanë bërë një rikthim të veçantë në fakt edhe një remake shumë të veçantë, ne sillim tani. Do të ju prezentojmë tani foton e ditës edhe këngën e ditës. Që të dyja janë shumë preferuara për mua, fotoja pak më shumë se sa kënga. Është publikuar sot kopertina e revistës Who, ku gjithmonë zgjedh personazhe shumë të mira. Jo për gjë, po kam dy herë që jam unë e përzgjedhur kopertinën, shumë prandaj i adhuroj kopertinat e revistës Who. Po kjo e radhës është tamam speciale se në bazë të informacionit që kam unë, kopertina Who sot bën 5 vjeç, kështu që gëzuar i gjithë ekipi. Sidomos Eraldo që e kam ndërtuar me shumë dashuri dhe unë e përshëndes shumë dhe kanë përzgjedhur një kopertinë shumë interesante ku është protagonist Eno Popi me vajzën e tij ku për herë të parë reprezenton portretin e Liv në kopertinën e revistës Who dhe kjo foto pastaj është fotoja e ditës. Shumë e bukur. Mua më ka pëlqyer pafund si foto, ku janë edhe meçi-meçi babebi dhe për herë të parë reprezenton vajzën ku i uron dhe një vjetorin, kështu që ne e kemi përzgjedhur si foton e ditës. Është padiskutim më e bukur që mund të ndeshni sot në Instagram për këtë të jeni të sigurt. Duhet të shkuar tani tek kënga e ditës, nëse jeni kurioz të dini se kë kemi përzgjedhur dhe kujt ja kemi dhënë këtë çmimin stimuluesi si e nxehta e ditës, është Martin Garrix që për shqiptarët është shumë i njohur edhe i dashur. Edhe këtë efekt nuk e ka bërë vetëm produksioni apo bashkëpunimi që ai pati me Dua Lipën, se ka qenë popullor gjithë në Shqipëri edhe vite më herët. Kësaj here Martin Garrix, edhe pse i vogël në moshë, po kjo nuk e pengon fare suksesin e tij, ka bashkëpunuar me Macklemore edhe me Patrick nga grupi Fall Out Boy. Summer Days është titulli i këngës dhe na njofton domethënë nëse kishit nevojë për një provë që vera po vjen, ja ku e keni dëshminë reale dhe me muzikë madje është dëshmia. Ka një klip shumë interesant të çunat magnitën nga një bjonde. Dhe bjondja ka një moshë të madhe, duke dhe një mesazh, kështu që të dashurosh dikën apo të pëlqej dikush,
nuk ka të bëj mosha, është thjesht një numër. Po megjithatë thjesht shumë nota verore, kështu që le t'i themi verës mirë se erdhe me Summer Days nga Martin Garrix, që është edhe nxehta e ditës. Mirë, tani kemi informacione Hollywoodi. Tani kemi lajme dhe fashe theme Hollywoodi që kam përshtypjen janë interesante dhe do ju pëlqejnë. Duke nisur me një dasëm në fshehtësi, po në super mega fshehtësi. Është një çift në fakt, nuk është nga ato çiftet për cilët ka skandale plot, për cilët shkruhet çdo ditë, për cilët komentohet çdo ditë. Prandaj dhe martesa ka ndodhur super në fshehtësi dhe askush nuk e mori vesh. Është aktoria e famshme Zoë Kravitz dhe i dashuri i saj Carl Gluzman. Janë zyrtarisht burrë grua. Në fakt, edhe pse dyshja janë martuar në fshehtësi, po edhe kur janë lidhur në 2016-ën dhe ne publiku e kanë marrë shumë vonë kur aktoria Zoë Kravitz dha një intervistë në Rolling Stones ku tregoi që çdo gjë ka ndodhur krejt normale, në Paris janë fejuar aty ka propozuar, madje thotë nuk është nga këto ku fluturojnë petale gjithandej dhe janë ndez plot 1000 qirinj, është diçka shumë e veçantë sepse thotë që unë isha me pijama, ishte me pijama dhe ashtu erdhi shumë organike e gjithë situata dhe më propozoi për fejesta, aty u fejuam dhe pastaj u martuam dhe kështu momenti ku duhet çaj, se vdes për këto situata shumë romantike, për të shkuar një situatë që nuk është fare romantike, përkundrazi, trekëndçi më i famshëm i dashurisë në të gjithë Hollywoodin ndër vite do të mbetet Brad Pitt, Jennifer Aniston dhe Angelina Jolie. Madje bota është ndarë në dy pjesë, jetë tim Angelina Jolie apo jetë tim Jennifer Aniston. Nuk e di pse më shkruar për shtyje që Angelina Jolie nuk e ka vënë kurrë ujë në zjarr për komentet apo për çdo gjë tjetër, më duket shumë me myself and I, edhe tani pas divorcit, po shumë e trisht, mbasë nuk është fjala e durur këtë situatë, po të krijon një ndjesi të çuditshme kur lexon këtë lajmin që do të them unë tani. Ka rrëfyer Jennifer Aniston se çfarë i ka thënë për herë të fundit kur ka folur me Angelina Jolie. Marrëdhënia e tyre ishte në krizë, martesa e Jennifer Aniston dhe Brad Pitt. Domethënë, ishin pak emocionalisht të largët me njëri tjetrin. Kur Brad Pitt filloi të xhironte filmin Zoti dhe Zonja Smith me Angelina Jolie, ishte diferencuar goxha dhe distancuar goxha nga partnerja e tij asaj kohe, nga bashkëshortja Jennifer Aniston. Janë takuar Jennifer Aniston dhe Angelina Jolie në parkimin e makinës, e makinave ku po xhiroheshin Friends. Dhe aty ka qenë Jennifer Aniston aq humble dhe e mirë që i thotë, "Ej, thot Brad Pitt është shumë i lumtur që do të xhiroj me ty." Edhe që po punon me ty për Zotin dhe Zonja Smith, edhe i ka thënë suksese. Dhe aty pastaj me sa duket ka qenë kontakti i tyre i fundit, se situata ndryshoi komplet, Brad Pitt u divorcua nga Jennifer Aniston për të lidhur në një martesë shumë të gjatë me Angelina Jolie, ku kanë edhe 6 fëmijë, por së fundmi janë divorcuar për 1001 probleme që nuk i kuptuam kurrë se si qëndrojnë në të vërtetë. Domethënë, hajde histori, hajde. Kjo ngjarje ka ndodhur në 2004, ëh, që të jemi në brendësim. Tjetër, flasim pak për një ndër personazhet e Kanës, një aktore e famshme në fakt e cila ka qenë pjesë e Jurisë, që për të dukur bukur ka sakrifica, për këtë jemi shumë të sigurt dhe kemi Kim Kardashian që jep shembullin e gjallë. Aktoreja në fjalë ka veshur një fustan që shumë i bukur, por shumë i ngushtë. Dhe aq problem ka patur se ka qenë aq i ngushtë fustani sa gati i ka rënë të fikut, është rrëzuar një moment dhe gjitha kjo për të dukur mirë. Që njerëz, çfarë si ka sa bukur dukesh kur ti nuk ndihesh mirë dhe kur të bllokohet fryma me këtë fustan. Është shumë e rëndësishme që të ndihesh mirë me atë që vesh, për ta reflektuar dhe për ta përcjellë më vonë, që mos ju ndodhin gjëra si Colin, që i ndodhi në festivalin e filmit në Cannes. Për të shkuar tek skandali i famshëm i tradhtisë, ku në fokus është Jordan Woods, në fokus është Kourtney Kardashian, Khloe Kardashian edhe partneri i saj Tristan. Tani, pas këtij skandali, me sa duket Jordan Woods po bëhet gjithmonë më e famshme. Ajo ka postuar një foto në Twitter ku njerëzit po çmenden pas saj, po çmenden pas formave të saj, pas make-upit që ajo ka bërë. Domethënë, i ka ndihmuar më të vërtet shumë ai skandali që ndodhi, se është konvertuar një ndër personazhet më të komentuar të showbizit edhe të vetë Hollywoodit. Me kaq që mbyllëm se u lodha me këto fashe theme të Hollywoodit, do të shkojmë tek ato vëllezrit më intim momentit, tek Jonas Brothers. Okej. Okay. Kjo është për çunat në fakt, që të dëgjojnë mirë me lapsi letër si rrallë herë ndodh, kësaj herë të mbajnë shënime. Në fakt është një artikull ku kësaj herë protagonista dhe në thelb ka vendosur femrat, vajzat, dhe kanë guxuar të bëjnë një shkrim ku flasin për gjërat që një femër e bëjnë me të vërtetë të lumtur. Duke nisur nga besnikëria, që është një ndër virtytet që e mban një marrëdhënie shumë gjallë dhe bën që një femër të adhurojë përgjatë. Sinqeriteti, që kam idenë lidhet ngushtë me besnikërinë, koha për piqurit të shpenzoni sa më
shumë kohë me të, edhe nëse jeni personi më i ngarkuar. Sot ka mënyra të shumta për të shpenzuar kohë me njerëzit e dashur. Mirëkuptimi është shumë element kyç të gjesh mënyrën apo thembrën e akilit dhe të kuptohesh, të bëheni të ndjeshëm, do më thënë që mos bëni si i forti i botës para një vajse, dhe të bëheni forca e tyre, duhet absolutisht të mbroj femrën një mashkull, siguria, duhet jetë i siguruar mirë për të dhënë siguri vajzës, dhe kjo që nga e fundit, me sa duke, me thënë drejtën, bravo qoftë atyre që kanë bërë studimin, po mua nuk është se më bëjnë shumë të lumtur këto. Këto që kanë treguar në studim tani, ose qëndron problemet e unë, ose qëndron problemet e studiuesit, dhe ata që kanë krijuar artikullin në fjalë. Unforgettable është një ndër këngët më suksesshme të Robin Schulz, një prodhim i 2017-s, pjesë albumit Uncovered, dhe më interesant është që unë nuk e dija që kënga ishte e Robin Schulz. Domethënë, e kisha kënduar me miliona herë, e kisha dëgjuar me miliona herë, se është shumë e suksesshme. Dhe jo më larg se këtë vit, edhe pse kënga ka 2 vite që është lançuar, unë e kuptova që ishte këngë e Robin Schulz. Sigurisht që ta them ka një histori të bukur dashurie, ku djali e ka parë të vajzën dhe tani ajo është thjesht e paharrueshme për të. E ndjekim. Flasim për ëndra, nëse do kishit mundësi të bënit një ëndër realitet, cila do t'ishtë ajo? Kjo është pyetja që me një swipe në Insta story në InLife Fikal apo në Interval Benja ju mund të komentonit cilin të mendimin tuaj këto studio dhe unë t'i lexoja pastaj me shumë dashuri. Elona ka një super ëndër të blej veturën e saj të ëndrave, makinën e ëndrave. Unë me të drejtën nuk jam fare po fare fan se makinave. Roberta të bëhem aktore suksesshme si aktore turk, thot. Suada të ndaloja kohën, Miranda të isha këngëtare me famë botërore, Anda të jetoja në Londër. Tina thot, mua nuk pëlqen Londra, nuk e di nëse je gati të vesh shalë dhe xhupë gjithkohës. Tina të mbaroi shkollën me sukses. Ne ta urojmë shumë Tina, ta mbarosh me shumë sukses madje. Rina të vizitoja tregonçin e Bermud. Qy, që apo çdo të tregonçi i Bermudës. Shumë nuk janë kthyer, nuk është ide e mirë. Stella të kisha të gjithë fuqitë e superheroinëve në një të vetme. Stella ka parë Avengers. Rovena që të shkoja në koncert të Drake dhe të takoja. Ne kemi u çun këtu, një gazetar jo vetëm shumë talentuar, por dhe shumë simpatik. Geri, cili ka qenë koncertin e Drake dhe na erdhi në zyrë dhe na foli me përshtypjet më të mira. Ne është faqë që ishte një koncert shumë i mirë, kështu që sipas Gerit nuk duhet ta humbisni koncertin e Drake. Leona të takoi idhullin tim, këngëtarin më të famshëm J Balvin. Sonila të isha në ishullin e Kurkundit të takoja Peter Pan. Sonila mirë. Migena të bashkohesha me atë dashurinë e pamundur. Tani, nëse një dashuri nuk është e pamundur, do të thotë që nuk është dashuri, sepse kur diçka nuk bëhet, nuk bëhet, ne kemi tendencën, si krijesa njerëzore, për të konfuzuar shpeshherë, është një fije shumë e hollë, midis diçkaje që don dhe diçkaje që ti e fiksuar pasaj. Asgjë që nuk të bën të lumtur nuk është dashuri. Dashuria është vetëm ajo që të bën të lumtur dhe mirë. Dhe kjo është e sigurt shumë. Tani do të shkojmë tek kënga ime e preferuar e Imagine Dragons, që nëse flasim për një produkt muzikor tek 10-ta, pa diskutim që është Bad Liar. Ndjekim. Ni cuándo fue, pero solo sé que yo recordé cómo te lo hacía y aquí ya ves. Okay. Do bëjmë përshëndetjen e fundit për ditën e sotme. Tani sot është e njëjta, sot është e njëjta dhe ju keni afatin e fundit për të votuar për këngën tuaj të preferuar. Thirrini marmendin sot, nxjerrin dhe kalkulojnë votat tuaja në intervo.pikal/top10. Dhe ndërtojnë chartin muzikor Likeship Top 10, të cilin e sjellim nesër, e sjellim me dy inserte ku i parashtrojmë këngët nga vendi 10 tek vendi 2 dhe prezantojmë dhe vendin e parë ose më saktë këngën më të suksesshme të javës nga të gjithë produksionet shqip që janë lançuar së fundmi, po mund të jeni ndonjë këngë që u bën ca kohë që është lançuar, por që ju e keni aq fiksim sa që e votoni dhe votoni dhe votoni se e keni të preferuar. Ndërkohë të dielën orën 10 paradite, 11 paradite, jo në orën 10, vjen Likeship Top 10 si një format radiofonik. Kështu që frekuencat tuaja të preferuara të paktën para ditën e së dielës duhet jenë pa diskutim 105.7. Dhe nëse flasim për rrjetet sociale, sigurisht ajo që duhet të bëni search, pastaj follow, pastaj like, pastaj comment, është inlife.pikal në Instagram, intervallbenja në Instagram, intervallbenja në Facebook, intervallbenja në YouTube, edhe intervallpikal që është webi
apo faqja jon zyrtare ku gjeni shumë informacione nga të gjitha llojet dhe shumë interesante, po mbi gjithë edhe aktualitet, se dhe kjo e fundit është shumë e rëndësishme. Tani të zbuloj pak se kush është kënga që do të bëj mbylljen. Është e ëmbël shumë, tamam për të bërë një mbyllje të ëmbël, kështu që shijojeni maksimum dhe ngrini zërin e televizorit nëse po na ndiqni në shtëpinë tuaj. Është Maroon 5, të cilët kanë një vesë. Bëj një këngë për shembull. Dhe suksesi është në kulmin e ti, e pastaj zhduken, dhe ku ka më mirë se kaq. E fundit fare nga Maroon 5 është Girls Like You, që nuk është sukses, është shumë më shumë se sukses. Po nëse rikthehemi në 2015-ën, një ndër këngët më të komentuara që do u konvertua dhe në kolonë zanore e dasmave ishte Sugar, ku në thelb kishte dasmat. Dhe madje një detaj interesant i klipit është që grupi ka udhëtuar në dasma të ndryshme. Kapi ditën e diel kur bëhen dasmat edhe shkoi në dasma të ndryshme në Kaliforni dhe çifti nuk dinte asgjë, dhe ato shkonin dhe surprizonin çiftet duke performuar këngën Sugar në përdasmet e tyre. Dhe kështu është bërë edhe klipi, që është shumë interesant. Kështu që me sheqer e mbyllim fandin për ditën e sotme. Takohemi nesër, dorë dashuri. Te lo juro por Dios que por Dios no se jura.